A mund të flasim për një marrëdhënie të tensionuar mes dy kryeministrave? Është një tension i retushuar, i rëm. Nuk besoj që kanë agravuar raportet midis tyre në përmasa sa që të lëkun në raportet midis Shqipërisë dhe Kosovës, por duket se është një periudhë e përkohshme, thëmë ashtu publiciteti i raporteve të ngërçit midis tyre. Kjo nuk shihet mirë as në Kosovë, as në Shqipëri, besoj. Ky raport i përkeqësimit pa nevojë të raporteve të marrëdhënieve midis dy kryeministrave, dy qeverive në Kosovë, kurtin e mbështetjes, mbështetjes të tij, kontingjenti tifozëve, aty ku flan se po ja bën mirë Ramës, ka ndërtuar disponimin se Rama është mik i Vučićit, absolutisht nuk është e vërtetë. Dhe një njeri normal nuk mund ta besoj që kryeministri i Shqipërisë, cili do qoftë ai, është vënë në anën tjetër dhe po punon kundër interesave të Kosovës. Por kjo po bëhet për, si më thënë, për taktizime të brendshme, por që kanë pasoja të përkohshme në si më thënë, të njerëz, të votuesit, të ata që janë më mendje lehtë ose që besojnë në profetizimin e liderëve politik. Por nga ana tjetër, zoti Kurti ka konfirmuar se do të jetë në 16 tetor në Tiranë kur mbahet takimi i radhës i procesit të Berlinit. Mund të themi që do duhet presim 16 tetorin për të pasur edhe këtë përballje mes Ramës dhe Vučić. Ndjes Ramës dhe Kurtit. Kryeministri Kurti ka qenë një kundështar i madh i nismës Open Balkan, si kundër që ishin kundështar dhe gjithë pjesa tjetër e skenës politike kosovare. Për gjykimin tim pa të drejtë. Jam shprehur dhe në studio televizive kosovare, një mbështetës i kësaj nisme, por në Kosovë ekziston të droja dhe në Shqipëri, se Serbia me kapacitetet konkuruse tregu do ta mbisundon të gjithë tregun tonë. Një gabim jashtë zakonshëm, një vokacion vajtimi më shumë politikisht se sa një realitet. Por t'i kthejmë çështjes. Kryeministri Kurti mund edhe të mos gjithë të marrë pjesë në samitin e Tiranës. E ka konfirmuar që do t'jetë? Po e ka konfirmuar, por mund t'i dalë disa ditë për para ndonjë ftesë për ta kenë ta zëmë në Bruxelles e kështu me radhë, por Kurti ka qenë mbështetës i madh i samitit të Berlinit, ka besuar në samitin e Berlinit që është instrument i dobishëm për gjitha vendet e Ballkanit që të shfrytëzohet për sa i takon investimeve të mëdha që akordohen nga vendet e Bashkimit Evropian në infrastrukturë, në lidhjen e investimeve strategjike në fushat ndryshme që kanë të bëjnë me një inxhinierin më të mirë të komunikimit midis vendeve të fqinje, e kështu me radhën. Nuk shoh arsye të mos marrë pjesë kryeministri Kurti në samitin e tetorit, si kundër që nuk kam parë asnjë arsye, absolutisht, që ai të mos marrë pjesë në takimin informal të para disa ditësh që u mbajt në Tiranë midis kryeministrave të vendeve të rajonit, por zgjodhi për të bërë gjysmë pushimin në Greqi në një simpozion të filozofëve grek aty, të një familje të njohur në Greqi që organizon ato që mban pushtetin tash e mos them sa vite, po bën vite, dekada. Dy familje në Greqi e bën pushtetin, Papandreou dhe Karamanlis, ju e dini, ishin disa lëvizje të reja, por kryeministri zgjodhi atë, para mendoni, një simpozion filozofësh për të ligjëruar mbi filozofinë e për të mos marrë pjesë në përgjithësitë që i takojnë praktikisht. Ai nuk është filozof, nuk është ligjërues filozofie, mund të jetë një interpretus i librave që ka lexuar filozofisë, por ne e njohim si kryeministër, populli i Kosovës e ka zgjedhur si kryeministër, jo për të bërë shaka, jo për të marrë pjesë në simpoziume letrare, filozofësh, poetësh, por për të marrë pjesë në takime ku mesazhi jepet shumë i drejtë për drejtë, që të krijohet një shteg, një korridor shansi për shtensionim të cili do raport që ekziston në rajon. E nuk ka takim në rajon, e kësjela që nuk është diskutuar, dhe ndërkombëtar, ku nuk është diskutuar
mbi situatën e përshkallëzuar në veri të Kosovës, edhe në media ndërkombëtare. Situata në veri të Kosovës u bë sebeb që edhe media ndërkombëtare të raportojnë për këtë problem. Domethënë, bilanci po tregon se në vend se ne të fokusohemi tek çështja e madhe e marrëveshjes Kosovë-Serbi, e kemi zëvendësuar këtë angazhim në mënyrë ose tjetër me diskutimin për problemet e sotme në veri të Kosovës, që si rezultate kanë krejt, si më thënë, kërkesën për themelimin e asociacionit, por të reduktohet, të marginalizohet nevoja e madhe që ka Kosova sot për ta mbyllur sa më shpejt marrëveshjen me Serbinë dhe ta kthejmë vëmendjen edhe për muaj të tërë ta zëm se si ta rikuperojmë një problem që u shkaktua në veri, kjo po del tjetër papranueshme. Edhe unë kam gabuar në analizën tim, kam menduar se qeveria shpejt e shpejt do ta mbaroj problemin duke pastruar zonën nga kriminalet atje, dhe kështu do të ripozicionohet me mirë Kosova në dialog me Serbinë, por ja që e pranoj një plan shtensionimi, gjë që do duhet ta pranonte nga fillimi ose s'do duhet ta pranonte fare dhe të ndiqte kriminal. Kemi një situatë politikisht ku do të merrem thjeshtën me veten tonë. E qartë, zoti Berisha, faleminderit shumë për gjithë bisedën që nga turizmi, zhvillimet në Kosovë dhe së fundmi sa i takon aty takimi apo dreke informale zhvilluar në 17 korrik në Tiranë me mungesën e kurtit. Ju uroj pushime të mbarë. Faleminderit edhe një herë. Faleminderit edhe për ju dhe uroj që autoritetet edhe një herë të Shqipërisë, duke përfshirë dhe kryeministrin Rama, të merret me këtë problem se është pikë me sadiun e dobët e tij. Interesimi për të zhvilluar turizmin, për të bërë ai titull në mediat ose headlines në media ndërkombëtare. Nuk do doja që Shqipëria të bëhet headlines në media ndërkombëtare, se në pikën përbluse turizmit nuk punojnë kondicioneret, nuk punojnë aparatet dhe industria e gastronomisë, e kështu me radhë, se turistët kanë mbetur në terë. Do të ishim lajmë i keq. Mirë, të shpresojmë dhe ne që çdo gjë të rregullohet. Faleminderit.